Prej 2008-ës e deri tash, deri sot, do nëse po merë vesh, së po flasë që farë është thonë këto 10 vitet e fundit, veç ka ndëgjohet sot në Kurti sot. Nuk e ka njoft kushtetutën, këti flamurit i ka thonë Lara Lara, nuk e ka njoft shtetin e Kosovës, ka folë për bashkimin kombëtar. Sot nuk e tha asnjë fjali për bashkimin kombëtar.